Përshëndetje, unë jam Jorgji Panariti, ndërmjetësues i pasurive të palueshme pranë Centerit të 1 Oxford, ndodhur në zonën e fushës së aviacionit. Rona që do ju prezantoj sot ndodhet në qytetin Elbasanit, pranë urës së Shkumbinit, në një nga zonat më strategjike të qytetit për sa i përket tregtisë industriale, e cila shërben edhe si zonë lidhëse me zonat rurale të qytetit. Në këtë zonë ofrojmë një si shërbimi plus biznes punishte për prodhimin e mobiljeve. Objekti është 3 katësh me sipërfaqe trualli 410 metra katror dhe sipërfaqe ndërtimi 1121.7 metra katror, ku çdo katësh me sipërfaqe 373.9 metra katror. Kati i parë shërben si sektori montimit dhe ngarkimit të mobiljeve për transport. Objekti disponon edhe një ashensor mallrash i cili bën transportin e tyre nga kati në kat. Kati i dytë shërben si showroom i mobiljeve dhe zyra, ndërsa kati i tretë është i ndarë në katër sektore. Sektori i tapicerisë, ku bën vendosja e tapicerive, sektori i pastrimit, sektori i lyres dhe sektori i tharjes. Objekti shitet bashkë me biznesin, ku përfshihen të gjitha mallrat, makineritë dhe një mjet transporti. Për më shumë informacion ose vizit në pronë, më kontaktoni në numrin 068 810 37 314. Ju faleminderit.